Familja ime mundsohet nga hagis. Që gjenë të dashur me shtë emisionit Familja ime, po takomi bashkë edhe këtë fundjavë me emisionet me temat tona. Sot do të flasim për gripin sezonal, me që jemi pikrisht në sezonën kur gripi është më afër neve dhe na atakon të gjithve, pa dallim moshe. Do të flasim në emision për simptomat e gripit dhe për trajtimin e gripit në përgjithësi, por do të flasim edhe për fëmijët të cilët preken nga gripi dhe kohën kur ata pauzojnë nga shkolla. Si duhet mësimdhënësit të menaxhojnë pjesën kur ata mungojnë që të arrijnë të nxjojnë të gjitha njësitë që janë trajtuar gjatë mungesës së tyre. Për këtë temë sot të ftuar në studio kam Doktor Genis Bajgora, doktor i mjekësisë së përgjithshme dhe Rushdi Kastrati, mësuesi ciklit të ulët në shkollën e Menduro, ku padyshim nuk mungon edhe kolegja ime Agnesa Demaj. Por fillimisht është koha për rubrikën tonë të rregullt të këshillave, e cila hap emisionin tonë. Pas rubrikës tonë të rregullt jemi kthyer në studio e paralajmërova në fillim të emisionit që do të flasim për gripin, por nuk do të flasim vetëm për anën shëndetësore. Zakonisht, sidomos fëmijët të cilët janë në shkollë, duhet marrin ditë pushim për shkak të gripit edhe mbesin mbrapa me detyra, është një situatë që duhet me menaxhu së bashku me mësuesin dhe prindrit. Këtë rast do të flasim në përgjithësi për këtë, por fillimisht do të ndalemi tek ana shëndetësore, duke marrë parasysh që tani jemi pikërisht në sezonën e gripit, sidomos nga ajri që po na rrethon, gripit ja ndihmon edhe më shumë kjo gjendje e jashtme të cilën ne po dalim çdo ditë. Mirë se erdhët në studio. Faleminderit shumë për kohën tuaj. Mirë se çetëm Sara. Kam kënaqësinë. Doktor Genis, po filloj me juve. Jemi në sezonën e gripit edhe dashtëm mund të përballemi me gripin, sidomos kur është diçka që mund të transferojmë tek tjetri. Cilat janë simptomat e para që gripi na jep? Po, pikëpare e kësha jap një shtjellim sa i përket për kufizimit gripit. Po. Gripi kufizohet si sëmundje akute infektive, me karakter epidemik sezonal. Qa bie kja? Kjo bie që çdo vit një numër i madh njerëzish sëmurën nga gripi. Zakonisht gripi paraqitet në stinën e vjeshtës dhe dimrit, duke filluar nga tetori deri në maj. Shkaktari i gripit kush është? Shkaktari i gripit është një virus, po shkak që thamë është sëmundje infektive, virusi i influencës apo virusi i gripit. Ky grup ky virus i takon virusëve të ortomiksoviride, që nuk është rëndësishme për shikuesit, dhe ndahet në 3 tipe patogjene për njeriu. Këto i kemi lexuar, domethënë për portalin e për literaturat ndryshme. Tipi A, B dhe C. Ku duhet veçohet tipi A, për shkak se ka aftësi të lartë, domethënë ndryshimeve antigjenike, mutacione gjenetik. Domethënë virusi ka aftësi të ndryshojë strukturën e tij antigjenike në sipërfaqen e tij. Kjo rezulton me sëmundshmëri të lartë çdo vit. Domethënë çdo vit përsëritet gripi në stinën e vjeshtës dhe dimit, ku zakonisht preken më shumë njerëz në fundin e vjeshtës deri në fillim të pranverës mund të kemi raste të gripit. Simptomat e gripit karakterizohen me paraqitjen e simptomave në mënyrë të shpejtë, ku dominojnë këto simptomat e përgjithshme. Si temperatura e lartë, e cila është apo shkon nga 38 gradë deri në 41 gradë Celsius, me plogështi, me dhimbje muskujsh dhe nyjesh, me raskapitje, kurse simptomat të traktit respirator paraqiten pas disa dite, pas i kalon temperatura, pas 3 dite, 4 dite mund të paraqiten edhe simptomat respiratore, si kullitje, tështitje e tjera. Këto simptoma dallojnë në disa raste sa i përket fëmijëve.
për shkak se ne dim që fëmijët kanë traktin respirator akoma të pazhvilluar, se për shembull elasticiteti i mushkëlive të fëmijët e vegjël është më i paket, muskulatura ndërbrenjore është më e dobësuar, brinjët janë më horizontale, etc. Dhe muret e traktit respirator të fëmijët janë më të trasha, kështu që paraqiten edhe simptomatologji pak më ndryshe se tek të rriturit. Por edhe te fëmijët kemi këto simptomat e përgjithshme se ngritja e temperaturës, plagështia, dhimbja e muskujve dhe nyjeve. Si dhe një karakteristikë të fëmijët është domethënë barqitit apo të vjellurat. Që gjithashtu janë përcjellse e këtyre simptomave të tjera. Po. Kur flasim për gripin, para se t'ju fillojmë domethënë simptomatologjisë, e kisha cek sa është e përhapur gripin në botë edhe kush mund të preket. Gripi çdo vit, domethënë estimet e vjeshtës së dimit paraqiten në tërë botën dhe mund të preket çdo njeri. Pa marrë parasysh shëndetit tij, është shëndet plot apo ka mbrojtje imunobiologjike të dobësuar, mund të preket nga gripi. Kështu që gripi është një farë lloj forme edhe tolerant, nuk një as mosh, as gjini, as racë, as vjen. Po, të vjen. Vjen edhe rrin e ka atë kohën e vet, i cili pavarësisht ndoshta intervenimeve të shpejta ose e ka kohën e zhvillimit, të cilat paktën deri në 7 ditë nuk largohet. Po, nëse folim për sa zgjaten simptomet dhe shenjat e gripit, atëherë pikë pare duhet të them që koha e inkubacionit, domethënë koha nga momenti i kontaktit të organizmit me virusin, deri te shfaqja e simptomave të para, që është temperatura, është 1 deri 2 ditë. Pastaj fillojnë simptomat me temperaturë të lartë, temperatura më të shfaqet edhe pas 12 ore pas kontaktit parë me virusin e influencës. Këto simptoma, temperatura duhet të ceket për shikuesit, zgjat prafërsisht apo zakonisht deri në 3 ditë. Dhe është normale të zgjat deri në 5 ditë. Dhe simptomatologjia në përgjithësi, domethënë, bjen, nuk kemi më simptoma pas 7 dite. Në rastet e ralla deri në 10 ditë, 2 javë, kjo paraqitet zakonisht te personat me mbrojtje imunobiologjike të dobësuar, se personat me imunodeficiencë të fituar, me HIV/AIDS-in, e persona tjerë cilat kanë sëmundje kronike. Pak më herët i përmendë fëmijët, unë do të vazhdojmë prapë të flasim pikërisht për gjitha këto simptoma dhe çdo gjë tjetër rreth gripit, por do të ndalim të tek pjesa e fëmijëve sepse zakonisht tentojnë 1 ditë 2 me ardhë edhe të sëmur, por kjo përveç që i sëmur edhe nxënësit të tjerë të klasës mandej duhet marrin pushim. Si menaxhoni ju si mësimdhënës këtë pjesën kur ata mungojnë disa ditë dhe është vështirë kur kthehen pastaj? Po, shiko, Sora, paraprakisht pëlqejet që mos dëvijet me gripin në shkollë. Në shkollë, po, për arsye që mos t'i preku me të njëjtin virus edhe nxënësit tjerë. Po, gjatë ditëve që ata mungojnë, dhe kur kthehen, normal që mbesin mbrapa me tema, me detyra, po kur kthehen mundohemi të bëjmë një plan individual, që do të thotë të ndërtojmë planin që të mirëmi me ata nxënës që gjatë kohës që ne kemi punu me të tjerët dhe që kemi zhvillu mësimet e njësri të reja, ata nuk kanë qenë aty. Çka duhet të bëjmë? Duhet të bëjmë, por të cekë që mos t'i lojmë asë njëra anash nxënësit tjerë e të mirëmi me këta që... Po, do me thonë gjatë kohës që ata janë duke punuar në klasë, për shembull me njësinë e re mësimore, ose me detyrat e reja, ne mund t'i spjegojmë, ndoshta të them, në pika të shkurta, po t'i kyçim në temën, në temat që do me thoni kemi kalu me nxënësit tjerë, po paraprakisht duhet të kenë njohuri edhe nxënësit që kanë munguar, të kenë njohuri për temat që ata nuk kanë qenë në klasë. Do me thonë, parafërsisht të ecin me hapa më shpejt, por t'i nxënë ata. Me hapa më shpejt, po do me thonë, të jenë në rjedha me mësimin dhe t'i nxënë ato tema që nuk kanë qenë. Kjo mendoj që është. Duke marrë parasysh që falë rrjeteve socialeve dhe aplikacioneve të ndryshme, bashkëpunimi i prindërve me mësimdhënës është shumë më i afërt edhe komunikimi është shumë më i lehtë, sa e përdorni këtë pjesë që të jeni në kontakt me prindrit kohën kur ata fëmijë janë në shtëpi dhe sa është rëndësishme që prindrit punojnë ato çka ju i rekomandoni në shtëpi gjatë kohës së pushimit ose mungesës. Po shiko, Sora, të e po që është
tash jemi me një kohë që vërtet është shumë jeta dinamike, edhe të e di që shumica prindve janë për punë atyre, edhe nuk mujmë na mu siguru që vërtet ata mund mirën me fëmijët, do me thonë, e ne sigurohemi që ato që ndoshta prindit nuk mund ta bëjnë, të realizojmë na në shkollë sipas planit që ndërtojmë ne, planit individual. Do me thonën, nuk do t'ja lojmë në dorë gjithën prindëve, të e ditë që ndoshta edhe tash jeta është bërë asisoj që ti kthehesh në shtëpi dhe me mendjen që vërtet kime ndimu, se ka komuniku për shembull si më thënë si me ty që duhet të ndihmosh se këtë pjesë ka mungu. Por fatkeqësisht lodhja, puna, jeta është bërë asisoj që nuk mrin jo të gjithë prindrit me ushtu. Kështu që ne mundohemi pavarësisht asaj u punoni prapë edhe në klasë pastaj. Se gjithë shkoj. Doktor, sa është rëndësishme të kjo pjesa e bartës së gripit, i përmendë pak merret edhe simptomat, edhe ndoshta ajo është fillimi i gripit kur të një person shfaqet kur mund të bartet më lehtë, apo është ditët e mesit të asaj pjesës së gripit, apo kur është më shpejt i bartës tek tjetri, që fëmijët paktën mos të shkojnë atë periudhën në shkollë. Po, nëse flasim si bartet gripi nga njeriu në njeri, gripi bartet nga njeriu në njeri nëpërmjet dy rrugëve, direkte dhe indirekte. Mënyra direkte e transmetimit të gripit është nëpërmjet sperklave, domethënë pikave të pështymës, të cilat i liron simurit gjatë të shtitjes, kullitjes apo gjatë të folërit. Dhe mënyra indirekte është gjatë kontaktit me gjësendet e kontaminuar me virusin e gripit. Domethënë një person i simur ka prek tastaturën e kompjuterit, telefonin e tjerë, na bim kontakt me ta dhe pastaj e prekim hundën apo gojën tonë, apo edhe syt, dhe në këtë mënyrë domethënë ato virusi domethënë hen në organizmin tonë nëpërmjet këtyre portave hyrëse. Çka duhet kem në këtë rast kujdes? Duhet kem kujdes që të pastrojmë duart me rregull, sidomos pas kontaktit me personat e sëmur dhe mos të prekim fytyrën. Për sa kohë, nëse ndërlidha pyetjes tuaj, një sëmur mund të transmetoj virusin e gripit, virusi i gripit mund të transmetohet 12 orë pas infektimit, domethënë pas kontaktit me gripin, domethënë gjatë kohës së inkubacionit dhe deri në 5 ditë. Domethënë personi i sëmur 12 orë pas kontaktit me virusin deri në 5 ditë pas shfaqjes së simptomave. Domethënë nëse ne jemi të sëmur dhe kemi akoma simptoma, kemi temperaturë të lartë, dhimbje muskuj, nyje, atëherë ne duhet të dimë që ne jemi infekcios, ne mund të transmetojmë virusin tek të tjerët, kështu që duhet të kemi kujdes në farë lloj mënyre të izolohemi nga të tjerët, sidomos nga grupet e rrezikut, të cilët ndoshta do të cekim edhe më pastaj, po do të cekim këtë rast mas jem të fol për shkolla, cilët i takojnë fëmijët, sidomos fëmijët deri në moshën 5 vjeçare, dhe ku duhet potencohen të posalindurit dhe latantet, domethënë deri në muajin e 6 pas lindjes, duhet kem kujdes ne si prindër, mos të reduktojmë kontaktin domethënë me këto posalindur deri në muajin e 6, për shkak se imuniteti i tyre është akoma i pazhvilluar dhe nuk kanë domethënë mbrojtje imunobiologjike aq të madhe ndaj virusëve të tjerë. Kështu që nëse ndërlidhëm shkolla, fëmijët të cilët shkojnë për kopshte, qerdhe, shkolla e tjerë, i takojnë grupit të rrezikut. Së bashku me punëtorët nëpër institucione publike, të cilët i takojnë pikëparë mjekët, domethënë punëtorë shëndetësor, mjekët, infermierët, mamit, teknikët medicinal, gjithashtu punëtorët e arsimit, mësuesit, të cilat kanë kontakt të vazhdueshëm me persona të tjerë, me një numër të madh personash dhe kontakti është i afërt. Nëse pastaj na ndoshta do folëm edhe për vaksinimin, por gjithë këto grupe të rrezikut kanë domethënë indikacion për vaksinim. Gjithë këto grupe duhet vaksinohen në mënyrë që të mbrohen nga gripi. Po para se me dalë të vaksinimi, sepse është një pjesë që patjetër do ta shtjellojmë, përveç fëmijëve që bartin tek njëri tjetri, është rrezik i pastaj edhe tek mësimdhënësit që të kalojë e grip, ndoshta ata lehtë mund të marrin për shemb, po si e menaxhoni ju kur një fëmijë vjen, ai thuni ju prindërve, ndoshta më mirë është mos me sjell kështu i smur sepse na rrezikon edhe të tjerëve, apo vetë ata e ndalin. Po tash sa veç se edhe ciki edhe doki që
viruset nuk po bojnë dallime, kështu që doshe pa doshe ato po na prekin, kështu që nëse një fëmijë vjen me virus ditën e parë dhe e shohmi që është me virus, po është ditët e para, normal është e pëlqyeshme që ti thuhet prindit, po, do me thonë ta lajmërojmë paraprakisht se që nuk është mirë me ardhur. Nuk është e pëlqyeshme të vihet në klasë, sepse i prek edhe të tjerët, ndoshta bëhet pak ma të lëvi kur i prek edhe ma tepër nxënësa. Kështu që është mirë ta paralajmërojmë prindin, edhe njëkohësisht ti thuash edhe nxënësit që të ketë kujdes, mos të vi për ca ditë e pastaj të vazhdojmë. Po, rrjedhjen e mësimit ashtu sipas plan programit. Çka është vaksinimi? Edhe po, paraprakisht diçka. Po, patjetër. Po shkak se fëmijët, siç e tham, kanë kontakte vazhdueshme me fëmijë të tjerë, kontakte afërt, dhe nuk i respektojnë këto rregullat higjienike, domethënë nuk i pastrojnë duart me rregull, vazhdimisht e prekin fytyrën e tyre. Ato edhe janë i takojnë grupet të rrezikut, domethënë për çdo vit një numër i madh fëmijëve infektohen. Dhe duhet ceket që fëmijët deri në shërim të plot nuk duhet të shkojnë në shkollë. Maksimumi 7 deri në 10 ditë, apo? Po 7 deri në 10 ditë, domethënë pasi të përfundojnë simptomat si temperatura, ato simptomat të përgjithshme të cilat ka më parë, duhet po shohim edhe 2-3 ditë tjera, në mënyrë që faza e rekonvalescencës, domethënë kur fëmiu domethënë e merr veten. Po. Kështu që gjithë fëmijët të cilët janë të smur prindve, ju kisha rekomanduar që fëmijët s'paku 7 ditë deri në 10 ditë të mos të dërgojnë në shkollë. Po. Tani ndërlidha pyetjes dytë, çka është vaksinimi? Po. Vaksinimi është metodë nëpërmjet të cilës domethënë ne fitojmë imunitet ndaj gripit. Vaksina ndaj gripit përbëhet nga virusi i vdekur, domethënë i takon grupit toksoid. Vaksinimi preferohet të japet kundër gripit nga muaji tetor deri në dhjetor. Domethënë është periudha ideale të cilës ne mund të vaksinohem, ku Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik për çdo vit me çdo tetor domethënë i furnizon domethënë të gjithë institucionet shëndetësore me vaksinën aktuale ndaj gripit. Dhe çdo qytetar i Republikës Kosovës mund të shkojë në qendrat kryesore të mjekësisë familjare të vaksinohet. Vaksina është një metodë e shpejtë, e cila japet në krah, në mënyrë subkutane, domethënë nën lëkurë, dhe nuk ka komplikime. Domethënë prindërit apo njerëz të tjerë të cilat kanë dyshime a mund të marrim gripin ajo për shkak se do të na bëjë dëm, nuk duhet më pas frikë, për shkak se gripi vetëm komplikim që mund të më pas është një skuqje e lehtë në vendin e injektimit. Po. Tjetër, kush duhet me marr gripin? Këto duhet me cek, domethënë vaksinën e gripit duhet me marr gjithë personat të cilat kanë indikacion epidemiologjik, domethënë për grip, domethënë që takojnë këto grupe të rrezikut. Kush janë ata? Janë fëmijët nga mosha 6 mujore deri në 5 vjeç, për shkak kontakte vazhdueshme me fëmijë të tjerë, siç e ka edhe për shkak imunitetit me pak të zhvilluar. Personat të cilat vuajnë nga sëmundjet kronike, domethënë sëmundjet të cilat vazhdimisht e përcjellen njeriu, si sëmundjet e moshkrisë, ku i takojnë ku do të cekim astmën bronkiale, bronkopneumoninë kronike etc. Si dhe sëmundjet e zemrës, mëlçisë, veshkau, domethënë gjithë sëmundjet kronike. Gjithashtu duhet vaksinohen personat mbi moshën gjatë të 5 vjeçare, për shkak se kanë imunitet më të dobësuar, qëndrojnë më shumë në shtëpi dhe kanë edhe sëmundje tjera përcjellëse. Gjithashtu duhet vaksinohen edhe punëtorët e nëpër institucionet publike, si ceka shëndetësor, arsimit e tjerë. Tani duhet gjithashtu të potencohet kush nuk duhet vaksinohet, domethënë që është kontraindikacion për vaksinim, janë fëmijët me të vegjël se 6 muaj dhe personat alergjik në bardhën e ves apo pupla të zëgjve. Për shkak se vaksina vetë krijohet në embrionin dhe detyr të pulës. Këto ishin gjitha për vaksinën. Po, para se të vazhdojmë me informata tjera, kemi edhe një material
Me sezonin e vjeshtës, sigurisht që fillojnë edhe këto frikat nga viruset e ndryshëm, nga gripi, por ne si prindër, sidomos duhet kemi kujdes më shumë për të vegjlit, sepse ata kanë imunitetin më të dobët dhe duhet definitivisht ta marrim seriozisht edhe ushqimin, edhe mënyrën e dietës, e sidomos fatmirësisht tashmë mund të gjejmë edhe produkte të ndryshme, çajra të ndryshëm, cilët ndikojnë me i parapri gjitha këtyre virusave, që në mënyrë të kalojmë më lehtë edhe nëse marrim. Ne kemi sjellë disa prej çajrave, cilët janë shumë të lehtë të përgatitur, gjithashtu edhe të shishëm për të vegjlit, dhe duhet patjetër që jo vetëm kur të sëmurën ata, sepse atë sigurisht që nuk ka ndonjë efekt mirë, po në bazë ditore të shtin në mënyrë. Klim më e ndryshueshme, virus më i fortë. Marë parasysh edhe elementet të tjera si që janë ndotja e ajrit, mungesa e gjelbrimit e higjienës. Në vendin tonë duhet të kemi më shumë kujdes sa i përket ushqimit e pijeve, e sidomos në stinën e vjeshtës dhe të dimrit. Mjalti, limoni e xhenxhepilli duhet të zëmë vendin kryesor në kuzhinën tuaj. Limoni është një burim i jashtëzakonshëm i vitaminës C, që luan rolin e një antibiotiku natyral dhe shumë efikas. Përbërës të ndryshëm tek limoni parandalojnë zhvillimin dhe shpërndarjen e qelizave bakteriale. Antioksidantët zbusin inflamacionin dhe largojnë radikalet e lira. E xhenxhepilli rrit qarkullimin e gjakut, që është thelbësore për një shëndet më të mirë. Çaji i gjelbërt është një burim mjaft i fuqishëm i antioksidantëve. Këta të fundit mund të shkatrojnë formimin e viruseve të ptohjes. Sa po të ndiheni keq, mjaftoni të pini një çaj të gjelbër për të rikthyer në jetë. Kanela është aroma më e vjetër dhe më e njohur në histori dhe është e njëjtë me mjaltin. Në këtë mënyrë, këta dy përbërës vrasin bakteriet dhe gjithashtu bllokojnë ato. Përdorimi i përtetshëm i mjaltit dhe kanelës e bën imunitetin shumë më të fortë. Jemi kthyer në pjesën e dytë të emisionit, para se të vazhdojmë biseden, që po flasim për gripin sezonal, simptomat e gripit dhe çdo gjë tjetër, duhet ndalem tek sponsorët e emisionit, të cilët janë Flogeril Urto, një krem të cilin mund ta gjejmë në çdo barnator në vendin tonë me një çmim shumë të arsyeshëm, e cila është shumë efikas në largimin e dhimbjeve të nyjeve. Përdoret lehtë, ka një aromë të mirë, por duhet keni kujdes që kur e hapni paketimin mos ta përdorni më gjatë se 6 muaj, sepse humbet efektin e ndikimit në largimin e dhimbjeve. Sponsorin tonë tjetër është pelenat Haggis, të cilat në treg ka një numër, një lloje të ndryshme të pelenave, të cilat përshtaten me lëkurën e të posalindurve dhe të fëmijëve, të cilat deri në largimin e pelenës nuk mund të keni irritime, sepse janë të testuara nga dermatolog të shumë, të cilët kanë ardhur në përfundim që janë më të përshtatura të materialit tyre për foshnjët tonë. Dhe sponsorin tonë të tretë, i cili prej kësaj jave do të jetë bashkëpunëtori i emisionit Familja Ime, është Italmed, një ndër firmat më të mëdha farmaceutike në Kosovë, që nga viti 2006, ku ka lloje të ndryshme të medikamenteve për fëmijë dhe për të rritur, të cilat janë të testuara dhe të njohura për efektet e tyre të mira, dhe një markë shumë serioze, e cila fatmirësisht qëndron edhe në tregun kosovar. Do të ndalim te njëri nga produktet
produktet e tyre, me që jemi duke folur për gripin, edhe gripi shpesh shoqërohet edhe me kolitje. Italmed, Kosova e ka një sirup i cili preferohet shumë dhe është efektiv për koll të thatë dhe koll të thatë dhe produktiv. Është Branco Balsamina, një sirup i Italmed Kosova, bashkëpunëtorit ton më të ri në emisionin Familja ime në Klan. Ndërkohë do të vazhdojmë të flasim për gripin edhe duhet me ndalë patjetër tek masat mbrojtëse të gripit, cilat janë ato, doktor? Po, masat mbrojtëse, spore është imunizimi, do më thonë vaksinimi, cilë duhet bën personat me indikacion epidemiologjik, të cilë të cekën me parë. Zdyti janë masat e përgjithshme higjienike, cilat janë ato, janë do më thonë pastrimi i rregullt i duarve. Zdyti janë menjanimi i hapësirave, do më thonë ku gjende një numër i madh njerëzish, se në për kafeteri, për shkak se distanca mes njerëzve është shumë e vogël, dhe nëpërmjet këtyre sperklave të cilat të cekën me parë, mund të transmetohet gripi nga njeriu në njeri, ku një studim ka vërtetuar që në një kubik metër ajre mund të gjenden deri në 16.000 partikulla të virusit. Në këto hapësira, do më thonë të mbushura për plot me njerëz. Zdyti, do më thonë personat të cilët veçme janë të sëmur, duhet të menjanojnë kontakte me personat tjerë në mënyrë që të mbrojnë të tjerët, kurse dhe personat tjerë nëse e dinë që një familjar apo një shok është i sëmur nga virusi i gripit, duhet të shmangë, do më thonë, kontaktin direkt me të. Gjithashtu, gjatë kolitjes të shtitjes, nëse veçme jemi të sëmur, duhet të vendosim një facolet, do më thonë, bi goja apo hund. Nëse nuk kemi facolet, atëherë duhet të vendosim thjesht duar, për shkak se pastaj të pastrojmë. Të pastrojmë duar, po. Gjësendet apo veprime tjera cilët mund të ndërmarrim është për të forcuar, do më thonë, mbrojtjen imunobiologjike në mënyrë që në rast që ne vetëm sëmurëm të kalojmë gripin në mënyrë me të lehtë dhe simptomat jenë, do më thonë, me të përballueshme. Cilat janë ato? Do më thonë, në vjeshtën e dimër, është mirë që të marrëm një sasi të madhe të lëngjeve. Këto lëngje preferohen të jenë me të ngrohta, do më thonë të pim çaj, në mënyrë që të stimulohet edhe vetë nxehtësia stimulon, do më thonë, qarkullimin e gjakut në hapësirën e gojës të traktit respirator, dhe në këtë mënyrë, do më thonë, qarkullon me mirë gjaku dhe limfa dhe, do më thonë, këto qelizat mbrojtëse mund të veprojnë në vendin e inflamimit. Gjithashtu hidrimi, do më thonë, është i rëndësishëm për shkak se vetë limfa, gjaku e tjerë përbëhen nga një sasi e madhe gjakut, ujit. Gjithashtu, gjësende tjera që mund të bëjmë është marrja e sasisë madhe të vitaminës C dhe zinkut. Të cilën e gjejmë në fruta, në perime? Po, në fruta, në perime, por mund t'i marrëm edhe mënyrë të fervetave, do më thonë tabletave cilat shkrihen në ujë, një kombinim i mirë është vitamina C me zink. Gjithashtu ushqimi kalorik, për shkak se nëse ne vetë sëmurime, atëherë metabolizmi i njeriut përshpejtohet dhe harxhon një sasi më të madhe të kalorive, kështu që ushqimi kalorik, sidomos nëse vetëm shfaqem në simptomat e gripit apo të ftohjes të zakonshme, ne duhet të ushqemi mirë, do të thonë të marrim ushqim kalorik, të marrim sasi të mëdha të lëngjeve, preferojnë lëngjet, do të thonë, si çaj, gjithashtu të marrim sasi të mjaftueshme të vitaminave dhe mineraleve. Është shumë e rëndësishme sepse duke marrë parasysh që fëmijët nga dinamizmi që e përmende rinë në qendrim ditor, pastaj vinë në shkollë dhe ushqimin ndoshta nuk mund ta kenë kështu si preferohet nga mjekët. Ju edhe në shkollë keni edhe lanë që mësoni për mjedisin, për edukatën, për çdo gjë. Ju tregoni fëmijëve sa është rëndësishme pastrimi i durve, gjitha këto që i përmendi edhe doktori. Gjithmonë të pas parasysh që e ceket edhe. E keni edhe lanë, po. E kena edhe lanë, po edhe e ceket që dita do me thonë e kalon prej qëndrimit ditore në mësim, po do me thonë duhet kemi kujdes edhe ato që ja transmetojmë nxënësve edhe vërtet të mësohen se sa duhet kenë kujdes në këto gjëra, në pastrimin e durve, në konsumim të ushqimit të shëndetshëm, do me thonë duhet edhe edukatorët, do me thonë, po edhe mësimdhënësit duhet edhe duhet kenë kujdes të veçantë kur e shohim se çfarë po përdor për shembull nxënësi. Duhet gjërat që vërtet janë të dëmshme se tash edhe në kohën
janë shumica e ushqimeve janë të dëmshme për fëmijët, sidomos për klasë parë dhe 5 edhe të cekë edhe parashkollorët, duhet të kenë vërtet një kujdes të veçantë si mësimdhënësit, si prindërit, po prindërit vetë se e kanë atë kujdes, po besoj masi veç edhe vetë je prind, po edhe ne vërtet duhet të shohëm shumë të Ti u tregoni përparësi të ushqimeve të shëndetshme të mos i përdorin ato. Gjithmonë afër tyre, gjithmonë të jemi afër tyre se i përket ushqimit, se vërtet po ka ndikim të madh ushqimi që po konsumohet te fëmia. Edhe ti rrim gati për çdo gjë, po edhe kemi lëndën. Domethënë lëndën e kemi që cekën gjitha gjërat. Se cila është e shëndetshme, cila jo, paraprakisht ato duhet ta dinë që veç të vetëdijsohen që mos t'i rrim gjithmonë si prind, po edhe ashtu si mësimdhënës t'i rrim gati për çdo ushqim që e përdorin, domethënë të jenë të vetëdijshëm që kjo është e dëmshme dhe që kjo është e dobishme për ata nxënës. Me siguri përdorni edhe aktivitete ndryshme që t'ju duket më atraktive sepse ju gjithmonë nëse e bëjmë me aktivitete gjithmonë e kanë më lehtë të kuptojnë ata që është e mira dhe e keqja për ta. Ose të krijimi i këtyre shprehive që i përmendëm, ndoshta ju e përdorni përmes aktiviteteve. Fëmia sinqerisht merr shumë nga të gjithë, por me që kalon kohën më të madhe në shkollë me nxënës, ndoshta shprehja e pastrimit duarve është diçka që dikush është më dembel, dikush e praktikon më shumë. Nuk ka fjalë, bile shumica mos them, po ndoshta gjysma e nxënësve janë dembel sa i përket kësaj çështje, po nëse duhet të rrim gjithmonë gati, kur e shohim që është dembel, nëse i rrim gati, ai fiton një lloj rutine. Po, tamam shprehi, po, që në atë moment që e din që i ka durë të papasra, nuk e pret të themi ne, po e bën vetë atë veprim, kështu që mund të krijohet kjo shprehje në shkollë. Doktor, jemi gati në pjesën e fundit. A mund të cekim në pika shkurta cilat ushqime preferohen të konsumohen në këtë sezon kur gripi është pranë neve, shumë afër? Po, në stinët e dimrit domethënë preferohen ushqimet pemë të perimet, të cilat përmbajnë domethënë sasi të madhe vitaminav, se ushqimet e pasura me minerale të ndryshme. Nga lëndët duhet të ceken që duhet konsumohen një sasi e madhe e çajrave, ku njeriu gjatë në përgjithësi se në ditë duhet të furnizohet deri në 1.5 deri në 2 litra ujë në ditë, të cilat preferohet të mirë nëpërmjet çajrave dhe supave, ku një ushqim domethënë klasik gjatë stinëve të dimrit është supa e pulës, e cila furnizon organizmin me të gjitha mineralet e nevojshme. Për shembull vitaminën C mund ta gjejmë edhe te produktet e gjelbër, te mandarina, te speci gjelbër, te speci koq, te brokoli, limoni, e produkte tjera të cilat janë të lira fatmirësisht në tregun tonë, të pranishme, lehtë me i gjetë. Mjafton gjella tradicionale. Po, gjella tradicionale, që po thot Agnesa edhe mund të marrim të vitamina. Çfarë është e rëndësishme të potencohet që ushqimi i mirë, i cili plotson gjithë nevojat e organizmit, edhe nëse vim në kontakt domethënë me gripin, e përballojmë më lehtë. Po, shumë shkurt në fund kret ky ajri i cili po gjendet fatkeqësisht. Sa mund të ndikojë që të përkeçoj gjendjen e pacientit sidomos në këtë sezon gripi? Po, pse pikëparë duhet me cekë që pse paraqitet gripi në stinën e dimrit, janë disa teori, e para është që ajri është me kolakshtimet pakët, dhe në këtë mënyrë domethënë përthahen mukozat, dhe sekreti nazal dhe hapësirës së gojës dhe respirator domethënë është me viskoz. Në këtë mënyrë domethënë virusi mund të infektojë me lehtë traktin respirator. Në paraqitjen e infeksioneve akute të traktit të sipërm respirator, gjithmonë ndikojnë domethënë ajri i papastërt dhe irrituesit kimik, ku duhet cekim edhe duhanpirja, alkooli e tjerë. Substancat të cilat gjenden domethënë në këtë ajrin tonë të papastërt si monoksidi i karbonit, dioksidi i karbonit apo dioksidi i sulfurit, që të gjithë këto janë domethënë elemente kimike të cilat po komponime kimike të cilat dëmtojnë traktin respirator dhe bëjnë më irritabil për viruset e ndryshëm të cilat qarkullojnë gjatë stinave të vjeshtës dhe dimrit. Gjithashtu e kisha cek edhe në fund një përmbledhje të shkurt sa i përket gripit. Gripi domethënë është sëmundje akute infektive shkaktuar nga virusi influencës, kurse ftoja
është sëmundje infektive akute e traktit të sipërm respirator, e cili shkaktohet nga virus tjerë, si rinovirusi, adenovirusi, koronavirusi, ku simptomatologjia e gripit është akute, do më thonë shfaqet për një ditë pacienti përketësohet, shfaqet temperatura lartë deri në 41 gradë Celsius, dhimbje muskujve, nyjesh, plagështi, raskapitje, kurse të ftoja zakonshme, cila shkaktohet zakonisht në tretën e rasteve nga rinovirusi, simptomatologjia zhvillohet në mënyrë graduale, do më thonë fillon zakonisht me ndjenjen e djegësimit në hapësirën e hundës apo fytit, dhe ditën e VM, do më thonë shfaqet një temperaturë e lehtë subfebrile deri në 38.4 gradë Celsius, dhe shfaqen simptoma tjera si kolli i thotë, i cili pastaj bëhet produktiv. Kështu që edhe ne rekomandim për nënat, për këtë shkak edhe potencova, ftohet e zakonshme, do më thonë fëmijë nëse e shohim që, do më thonë, vetëm ka ndjeshmëri, do më thonë, në formë të kërrithjes apo djegësimit në hapësirën e gojës dhe fytit, dhe këto simptoma zhvillohen në mënyrë graduale për gjatë 3 ditëve, atëherë nuk duhet të veprojmë me panik, do më thonë, si prind, por të rrim të qetë, do më thonë, të marrëm përmasat të përgjithshme, regjimi i shtratit, do më thonë, marrja e lëngjëve, vitaminave dhe mineraleve të tjerë, kurse nëse shohim që këto simptome për një ditë shfaqen, do më thonë, në mëngjes e shumë mirë dhe gjatë ditës, do më thonë, shfaqet temperatura lartë, kokëdhimbja, dhimbja muskujve, e ne dim që kemë të bëjmë me gripin, dhe duhet të paraqitim tek mjeku për rekomandimet e me të tjeshme. Nëse kujtëseke temperatura, du t'ja përcjellim temperaturën, po të fëmijët... Unë e kësaj mas shumë t'i frigona. Po, deri në 37.4 gradë Celsius, do më thonë temperatura nuk është e rrezikshme. Temperatura normale sillet nga 36.4 deri në 37.4 gradë Celsius, kurse nga 37.5 Celsius deri në 38.4 kemi ngritje temperaturës, por nuk kemi gjendje febrile. Kështu që ajo është një mekanizëm mbrojtës i organizmit, e cila e shpejton metabolizmin e njeriut të këtë mënyrë edhe qelizat imunobiologjike mund të veprojnë në mënyrë më të mirë, kështu që komprimimi i temperaturës, do më thonë marrja antipiretikëve në fillim, do më thonë edhe e pengon këtë proces mbrojtës të vetë organizmit. Kështu që nënat nuk duhet bëjnë panik, duhet presin deri në 3 ditë, nëse temperatura është me vogël se 39 gradë Celsius. Nëse nuk zbret temperatura pas 3 dite, atëherë duhet të paraqiten tek mjeku. Letë me thonë, doktor, ma vërtir me qenë se panika vjen bashkë me temperaturën. Faleminderit shumë për kohën, shpresoj t'ju kemë prapë në emision. Faleminderit sot për kohën, faleminderit shumë. Ishte kënaqësi, faleminderit edhe juve mesh, ne takohemi me tema tjera, mirëmbëjtje deri në takimin tonë tjetër.